gjitha këto mekanizmi ka siguruar që të krijojë një mrejsh mbrojtëse, duke ja pa mundësua Serbisë të një më që të ketë mundësi të ri konceptohet pas identifikim apo djegjes së dy agjendave. Është interesant të potencuohet një fakt, reagimi shpejt i bezbednost inteligencia agencia, pra shërbimit inteligent të Serbisë, ku reagimi ishte më i hershëm dhe kjo e forcon linjen dhe bindjen si pikrisht reagimi tyre duke mohuar që këta të apostrofuar janë pjesë përbërës të tyre, e forcon në aspekt edhe të literaturës shkencore, po edhe të veprimeve të modus operandi shërbimeve të cilët kanë konceptin socialist presje komunist, ku të nëmë përmes reagimit po mundohet Serbia të godas në tri elemente veprimet e organeve të sigurisë së Republikës Kosovës. Pika parë, reagimet të tyre e kanë përjetuar bukërënd identifikimin e një gamë të zyrë të agenturës së Serbisë, sepse ne do të kemi edhe arrestimet e tjera si pa gjitha gjasave të këti grupe dhe strukturat e tjera të cilët si pa gjitha gjasave do të veprojnë dhe janë duke vepruar. Apo më thoni që ka patur bashkëpunëtorë të tjerë? Si pas informacioneve, shteti Kosovës, mekanizmi sigurisë i Republikës Kosovës, i ka gjitha informacione për 279 agent potencial. Sa është ky numër? 271. 271? Spion, në thonjza, le themi të cilët bashkëpunojnë me bijan serbe, apo? Janë 271 persona të cilët si pas gjitha gjasave janë target i strukturave të sigurisë të Republikës Kosovës, që tani më është e qarë që ne kemi një mekanizim që dhe ka garantuar sovranitetin dhe integritetin dhe mbrojtjen e sigurisë kombëtare. Në bi këtë bazë mund të konstatojmë një fakt që Serbia për hetimin tani më të djegjes së këtyre dy agjendave dhe strukturës së saj, po tenton që përmes deklarimit dhe shpalosjes se një vendimi apo deklarimi që nuk ishin pjesë përbërës e strukturave të tyre. Në pika 2 të reagimit të shtetit të Serbisë strukturës së saj inteligjente, ndërlidhet me aspektin e një lojalitetit që kanë treguar këta dy spion në thojza, pra për që mbrojtur në procedurën më të tjeshme penale, që ishte edhe pika e tretë, pra duke i dhe mundësis mbrojtjes e tyre që ti referon vendimit zyrtar të bia si këta nuk ishin pjesë për bërës e saj. Pra, suma sumara mund të përmbledhe që institucionet e sigurisë, aktet të drejtësisë janë duke bashkërënduar veprimet e tyre, kanë identifikuar targetet e potenciale të rizikimit sigurisë kombëtare, dhe tani më pritet veprimet konkrete duke i identifikuar dhe neutralizuar strukturat të ndryshme të cilat kanë për qëllim dhe përsinim cenimin e integritetit territorial të Republikës Kosovës.